A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Falëndrimi dhe lavdrimi I plot I takojnë Allahut, fuqi plot. Fama dhe lavdatat e Zotit qofshin mbi të dërguarin e fundit, Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij. Të nderuar shikues, mirë se takohemi me emisionin Ndiqe udhëzimin e tyre. Në këtë emision do të trajtojmë një temë interesante nëpërmjet jetës së profetëve të Allahut të madhëruar. Do të flasim diçka për mbajtjen e sekretit. Një vetim morale dhe një virtyt që ka qenë I theksuar sigurisht edhe të njerëzit më të mirë, të njerëzit më të zgjedhur të Zotit, profetët Allahut subhanahu wa taala. Pra, të mbash sekretin është një sjellje e mirë, të mos zbulosh sekretet, për ata dhe quhen sekrete, sepse duhet të mbahen të mbuluara dhe duhet të mbahen të fshehura. Ka disa parime se si ruhen sekretet. Ka, më thënë, edhe ajete kuranore dhe hadithe profetike që flasin për një kulturë e cila duhet të jetë prezente te besimtarët kur bëhet fjalë për këtë çështje, për këtë temë. Shumë njerëz e kanë si dobësi dhe nuk mund t'i mbajnë sekretet. Nuk mund t'i mbajnë sekretet. Dhe ç'bëjnë ata? Pikë pari, shkojnë dhe sekretet, ndoshta edhe janë ato që janë personale për ta. Janë shumë intime. Shkojnë dhe ua tregojnë të tjerëve. Pastaj, kur ata të tjerët dëgjojnë sekretet e tyre, dhe ata ndoshta janë prej asaj kategorie të njerëzve të cilët vështirë kanë t'i mbajnë fshehtësitë në vetvete të tyre, I zbulojnë dhe pastaj këta të cilët të parët ua tregojnë sekretin e tyre të tjerëve, hidhrohen pse ua kanë zbulu sekretet. Atëherë këtyre ju thuhet, po ti nuk munde sekretin tënd ta ruash për vete. S'munde ta bëje këtë. Nuk e arrite që sekretin tënd ta ruash. Sikur diçka e fuqishme të mundon dhe të shtyri që sekretin tënd t'ua tregosh të tjerëve ose t'ia tregosh dikujt tjetër. E kur sekretin tënd nuk munde ta mbaje për vete, atëherë pse I qorton të tjerët të cilët e zbuluan sekretin tënd? Kjo është një sqarim shumë interesant, logjik, që e kanë thënë edhe shumë prej dietarëve të gjeneratave të para të muslimanëve, të cilët thonë, asesi mos e qorto dikën I cili zbuloi sekretin tënd, nëse ti je ai I pari që e zbulove. Normalisht nuk ban të zbulohet sekreti. Kjo fjalë nuk do të thonë se nëse dikush na tregon diçka dhe ne duhet ta zbulojmë sekretin e tij. Nuk e ka këtë kuptim. Mirë, po nëse ti sekretin tënd nuk arrite, nuk ja dole që ta mbaje fsheht. Atëherë pse hidhërohesh, pse zemrohesh nëse dikush të cilit ti ja zbulove një sekret, ai pastaj e përhap edhe më tepër. Duhet ta arsyetosh ndoshta në këtë mënyrë. Kjo do të thotë se sekreti po të jetë I mbrojtur, duhet që të mos nxirret në shesh. Të ndalemi pak dhe të shikojmë në Kur'an, a përmendet diçka prej rasteve nga jeta e profetëve të Allahut subhanahu wa taala në lidhje me këtë çështje, pra me mbajtjen e sekreteve. Ne do të mundohemi që të nxjerrim në dritë një fakt se mbajtja e sekreteve është një virtyt, është një sjellje e mirë, nuk është sjellje e mirë zbulimi sekreteve. Dhe kjo nëpërmjet kësaj synohet që ne të edukohemi, të mësojmë,
të informohemi mirë për një sjellje, për një virtyt i cili duhet të plotësoj karakterin e secilit musliman. Allahu i madhruar në Kur'an na tregon për rastin e Jakubit a.s. dhe një dialogu që u zhvillua në mes tij dhe të birit të tij, Jusufit a.s. Pra në surën Jusuf, që në të cilin përmendet në mënyrë pak më të zgjeruar jeta e profetit të Allahut Jusufit a.s. Në fillim të surës, aty përmendet për një ëndër të cilin e kishte parë Jusufi a.s. derisa kishte qenë i vogël. Një ëndër shumë interesante. Kishte ëndruar se 11 yje, hëna dhe dielli, ishin përkulur Jusufit a.s. në shenjë respekti. Dhe kjo ëndër diqysh e kishte mahnitur, dhe e kishte bërë shumë kureshtar Jusufin a.s. Dhe ai si fëmijë kështu i vogël, shkoi dhe ja tregoi babait të tij ëndrrën, edhe për të treguar atë përshtypjen e tij dhe për të marrë ndonjë komentim, të kësaj ëndre, sepse siç dihet, komentimi, ëndrat mund të jenë edhe si një paralajmërim i disa çështjeve, disa punëve që mund të ndodhin në të ardhmen, përveç asaj se mund të jenë ngacmime nga djalli, mund të jenë edhe paralajmërimi nga meleku për gjërat, ose nga Allahu subhanahu wa taala për gjërat që do të ndodhin në të ardhmen, paralajmërime të bukura apo të kundërta kështu me radhë. Dhe Jakubi a.s. këtë ëndër të birit Jusufit a.s. e kuptoi më njëherë. E kuptoi se kjo është një ëndër e veçantë, një ëndër me mesazh, dhe e kuptoi se Jusufin a.s. megjithëse ishte fëmia më i vogël Jakubit a.s. ai kishte edhe 11 vëllezër të tjerë, të cilët ja kishin zili Jusufit a.s. për afërsinë e Jusufit që kishte me babain, me Jakubin a.s. Dhe sikur vëllezërit xhelozonin pse babai e donte më tepër, do të thënë djalin e tij më të vogël, Jusufin a.s. Dhe kur Jusufi a.s. ja tregoi babait ëndrrën, do të thënë Jakubi a.s. më njëherë e kuptoi dhe vëreti se Jusufi a.s. do të gëzojë në të ardhmen një respekt shumë të madh nga njerëzit, e sidomos nga vëllezërit e tij, të cilët do t'i përkulen atij. Normalisht ëndra thot ja abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal-qamara li sajidin. O babai im, tregon Allahu i madhruar në Kur'an, thot Jusufi a.s. o babai im, un pash 11 yje, hënën dhe diellin duke më bërë sejdë. Këtu pak do ta bëj një sqarim për sa i përket sejdës, e cila ka qenë formë përshëndetjes në popujt përpara Muhamedit a.s. Te disa popull ka qenë e ligjshme fetarisht që të përshëndeten njerëzit me përkulur, mirë po në shariatin, legjislacionin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që është zbritur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është ndaluar përshëndetja e tjerëve në shenjë respekti, duke ju përkulur. Qoftë sejdë, qoftë. Prandaj kur një rast për rasteve kur Muadhi radiallahu anhu kthehet nga Shami, nga Siria e sotme, dhe përshëndet Muhamedit sallallahu duke rënë sejdë. Muhamedi sallallahu e pyeti me habi, tha, ç'është kjo? Tha, pash se udhëhecit fetar atje te krishterët në Sham i përshëndetin me përkulje, dhe unë mendoj se ti më tepër meriton që në këtë formë të të nderojmë dhe të respektojmë. Tha Muhamedi sallallahu mos e përsërit. Pra, sejdja në këtë rast, edhe sikurse edhe sejdja që i kanë bërë
që e kanë pas urdhër melekët t'ia bëjnë Ademit a.s. kur Allahu e ka krijuar Ademin a.s. është një formë e respektit, nuk është një formë adhurimit. Nuk është një formë adhurimi. Sikur se Jusufi a.s. thotë i kam parë 11 yje, hënën dhe diellin, duke më bërë sejdë, sikur është duke thënë, i kam parë ata duke më respektuar dhe duke më treguar duke më bërë një nder mua. Jakubi a.s. e kuptoi më njëherë këtë ëndër dhe i tha të birit, tha kështu: Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda inna ash-shaytana lil insani aduwwun mubin. Tha o biri im, këtë ëndrrën tënde mos ua trego vëllezërve tu, sepse mund të të bëjnë ndonjë sherr, ndonjë kurth. Vërtet shejtani është armik i qartë për njeriu. Vërtet shejtani është armik i qartë për njeriu. Ajeti 5 i surës Yusuf. Thot komentuesi i famshëm i Kuranit, Ibn Kathiri, Allahu e mëshiroft, Allahu i madhruar na lajmëron për fjalët e Jakubit a.s. me të cilat ju drejtua të birit e tij Jusufit, kur ai ja kishte treguar se ç'kishte parë në ëndër. Komentimi i së cilës, pra ëndrës, ishte në nështrimi vëllezërve të Jusufit ndaj Jusufit. Do të ishin të nënshtruar ndaj tij, sepse ai do të bëjë zotëri i madh. Madhrimin e tij me një respekt të veçantë, në një mënyrë që ata do t'i bëjnë sejdë atij duke e respektuar dhe duke e nderuar. Dhe Jakubi a.s. u frigua që këtë ëndër ta kuptonin vëllezërit tjerë të Jusufit, pra bijtë e tij të tjerë, në mënyrë që ata të mos kishin zili edhe më tepër djalit më të vogël Jusufit a.s. dhe të mos i bëjnë ndonjë sherr nga xhelozia. Për këtë arsye ai tha të birit: ja bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kayda. Tha o birim, o djaleshim, mos u trego ëndrrën tënde vëllezërve të tu, mos po të bëjnë ndonjë kurth, ose mos bëjnë ndonjë hile, ndonjë sherr, por e urdhëroi që ta fsheh, sepse ai e pa se Jusufi a.s. sipas ëndrës, kjo ishte një paralajmërim për një pozitë të lartë që do të arrinte Jusufi a.s. E tash, kjo është një tregim i cili flet për një këshill që profeti Allahut Jakubi a.s. ja ka drejtuar të birit. I ka thënë: këtë ëndër mos ja trego askujt. Dhe ashtu ka ndodhur. Në këtë ëndër nuk ja ka tregu askujt. E ka mbajtur sekretin. Pra këtu kemi të bëjmë me dy profet, të cilët kanë zhvilluar një dialog dhe kanë bërë një udhëzim nga babai për të birin, nga Jakubi a.s. që të mos e zbuloj një sekret të tij, që ishte një ëndër e çuditshme. Ndërsa në hadithet profetik gjejmë gjithashtu fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që nxisin fuqishëm për të ruajtur sekretet në të gjitha nivelet, sekretet edhe private, po edhe sekretet tjera që kanë të bëjnë me sigurinë e shteteve, popujve, me raportet ndërnjerëzore para se gjithashtu ashtu, e kështu me radhë. Ebu Said el-Khudri radiallahu anhu transmeton se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë kështu: Inna min asharri an-nasi 'inda Allahi manzilatan yawm al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Që do thotë, për njerëzve me pozitë më të keqe ditën e gjykimit tek Allahu është njeriu i cili afrohet bashkëshortës dhe ajo i afrohet atij, është fjala për afrimin intim që e kanë bashkëshortët ndër me tyre, dhe pas kësaj burri, domethënë, zbulon sekretet e saj, i tregon dikujt tjetër për diçka që është intime, qoftë
për aspektet e karakterit dhe moralit, qoftë edhe për aspektet tjera që kanë të bëjnë me anën fizike. Ndërsa, Xhabiri radiallahu anhu tregon një hadith shumë madhështor dhe vërtet përplot mrekulli se si e ka formuluar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Ka thënë: "Idha haddatha ar-rajulu bil hadithi thumma iltafata fa hiya amana." Ka thënë Muhamedi: kur dikush flet një fjalë në bashkëbisedën e tij me dikë tjetër, kur dikush e thot një fjalë, pastaj shikon anash, kjo fjalë është e lënë në besë tek ai që e kanë dëgjuar. Nëse dikush e flet një fjalë dhe ti e vëren se ai shikon anash, domethënë është pa thënë, fare pa thënë mos i trego askujt, vetë fakti që kur ai të tregon një bisedë, një çka do qoftë, një muhabet, dhe gjatë të folurit të tij kthen kokën djathtas dhe majtas, këto fjalë janë emanet, thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Se këto lëvizje që i bën ai, dëshiron të tregoj se këto fjalë nuk ka qef që t'i dëgjoj dikush tjetër përpos këtij të cilit ja tregon. Nuk ka qef që këto fjalë t'i dëgjoj dikush tjetër përpos këtij që i dëgjon. Dhe të mos ndodh tek në një muhabet e bën me dikën dhe ende pa u kthyer në shtëpinë tënde, të gjithë e din atë muhabet, atë bisedë të cilën ti e ke bërë me një vëlla tënd musliman. Kjo është sjellje e keqe. Prandaj nga ky hadith që është formuluar në këtë formë, nëse dikush i flet dikujt dhe kthen kokën gjatë folurit, fjalët e tij janë emanet. Janë të lëna në besë dhe ti nuk guxon ta tradhtosh. Nuk guxon ta tradhtosh duke u treguar të tjerëve për bisedën që është zhvilluar mes teje dhe vllait tënd musliman. Kjo fjalë, e pejgamberit sa ky hadith profetik flet shumë për rregullat e sjelljes dhe raporteve të mira vëllazërore që duhet të kenë besimtarët, flet për mbajtjen dhe ruajtjen e sekreteve, flet për ruajtjen e dashurisë vëllazërore, tërheq vërejtje nga bartja e fjalëve që shpihen deri te prishja e raporteve e kështu me radhë. Ky në këtë formë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i ka edukuar, gjeneratën e parë të muslimanëve, shokët e tij, sahabët radiallahu anhum. I ka mësuar se kur themi se kjo është sekret, dhe kjo sekret mbetet. Jo para syve të themi se është sekret dhe pastaj e gjithë dynjaja ta marrë vesh muhabetin që e ke bërë ti me dikë tjetër. Është një rast interesant që e transmeton Thabiti radiallahu anhu. Thabiti rahimahullah nga Enesi radiallahu anhu, se i cili tregon, thot Enesi radiallahu anhu, që është një prej nxënësve më të njohur, domethënë një prej atyre shokëve të Muhamedit që ka transmetuar më tepër hadithe nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot Enesi radiallahu anhu, thot erdh i dërguari i Allahut tek unë, ai ka qenë fëmijë, i ri ka qenë. Erdh tek unë i dërguari i Allahut dhe unë isha duke lozur me shokët e mi, me fëmijë të tjerë. Thot më dha selam. Enesi më përshëndeti me selam Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kjo tregon për modestinë që ka pasur ai. Fëmijët i ka përshëndet. Ai ka qenë lider, kryetar shteti i madh. Mirë po, ka qenë edhe modest. Thot më përshëndeti me selam. Pastaj më dërgoi për të kryer një punë. Dhe u vonova pak në shtëpi. Kur u ktheva në shtëpi, më pyeti, thot nana ime. Më tha, pse u vonove? I thash, thot Enesi, i thash se i dërguari i Allahut më dërgoi t'i krijoja një punë. Ajo tha, çfarë pune?
Enesi radiallahu anhu tha, është sekret. Nëna e tij tha, la tuhaddithanna bisirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ahadan. Askujt të mos ja tregosh sekretin e të dërguarit të Allahut. Shiko fëmia çfarë edukate? Dhe shiko nëna e tij nuk tha çfarë sekreti more. Kush je ti që të mbash një sekret? Po ti je i vogël. Jo. Tha në asnjë mënyrë të mos i tregosh dikujt për sekretin e të dërguarit të Allahut. Thotë Enesi radiallahu anhu, pasha Allahun, si kur ti tregoja dikujt, do të tregoj aty o thabit. Ja ka tregu rastin se si ka ndodhur me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, mirë po nuk ja ka treguar sekretin. Si ka thënë se kjo është sekret dhe aty ka përfunduar. Do të thonë ka pas nevojë ta dërgojë Enesin radiallahu anhu për të kryer një punë dhe i ka thënë kjo është sekret. Dhe kështu ka qenë edukuar gjenerata e parë e muslimanëve. Do të thonë kjo është pjesë e kulturës, pjesë e moralit, pjesë e sjelljes së muslimanëve që sekretet vdesin aty ku nisen. Ajo mbetet sekret. Është sekret dhe me aq, do të thonë, përfundon. Do të përmendim edhe raste të tjera nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, me që ruajtja e sekreteve që nga një prej virtyteve të cilën ne duhet ta përvetësojmë. Atë do të shohim gjithashtu edhe momente dhe raste të tjera nga jeta e profetit të fundit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, se si domethënë ka qenë prezente ky virtyt, kjo cilësi e mirë, dhe mënyra se si duhet ne të mundohemi të përvetësojmë këtë cilësi dhe cilësi tjera të mira. Tani po bëjmë një shkëputje të shkurtër, pastaj kthehemi dhe vazhdojmë emisionin. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Të nderuar shikues, rikthehemi në studio për të vazhduar emisionin tonë që ka të bëjë me sqarimin e një prej cilësive të mira të moralit të muslimanit, të karakterit të muslimanit, dhe që është mbajtja e sekretit. Hudhaifa radiallahu anhu, Hudhaifa ibn al-Yamani radiallahu anhu, ka qenë si ti themi, në aspektin gjuhësor mund t'i përshtatet fjala sekretar. Domethënë ai i cili ka mbajtur fshehtësitë e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Domethënë personi të cilit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ja ka zbuluar disa sekrete të veta, të cilat nuk kanë të bëjnë me interesin e përgjithshëm të fesë, me ligjet e fesë, thjesht i ka treguar për disa sprova dhe emrat e disa hipokritëve të cilët i ka ditë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po për shkak të interesit të përgjithshëm të muslimanëve nuk i ka bërë publik Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, mirë po kjo s'ka pas të bëjë diçka me sqarimin ose mos sqarimin e fesë, siç është për shembull emrat e hipokritëve, disa fitneve, sprovave, dhe të lasheve që do të ndodhin e kështu me radhë. Për atyre gjërave, pra kjo në fe është më se duhur, madje edhe për disa çështje të fesë duhet të prolongohen dhe të mos fliten në mënyrë që njerëzit mos keq kuptojnë. Se ndonjëherë disa çështje të fesë ka mundësi që t'i largojnë njerëzit. Ndonjëherë ka mundësi që rrethanat dhe momentet janë të tilla që s'mund t'ua shpjegosh për një herë. Prandaj mund të prolongohen disa gjëra, siç është rasti me Muadhin radiallahu anhu, të cilit i ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam,
një hadith dhe i ka thënë ti përgëzoj njerëzit, ka thënë jo se do të mbështeten këtë fjalë dhe do t'i lëm punët e mira dhe pastaj kjo do të ndikoj negativisht, siç është për shembull kush thot la ilaha illallah do të hyjë në xhenet. Këtë fjalë ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kush thot la ilaha illallah do të hyjë në xhenet. Mirpo, nëse dikush mendon se vetëm me një fjalë goje ti mund të hysh në xhenet duke mos i plotësuar kushtet e kësaj fjale, duke mos punuar sipas kërkesave të kësaj fjale, atë sigurisht që kjo informacion mund të të bëj dëm ti. Prandaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam thotë mos i informo se do të mbështeten në këtë fjalë dhe nuk do të punojnë. Pra Hudhaifja radhiyallahu anhu ishte një person i cili mbante sekretet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. I kishte treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam atij për disa sekrete, siç janë disa fitne. Dhe kur dikush mban një sekret dhe nuk e tregon për shkak të dobisë që ka në mos zbulimin e këtij sekreti, se mund të thotë dikush mirë pas ka paralajmëruar Muhamedi alayhis salam për disa fitne, për disa sprova. Atëherë nuk është e udhës që të zbulohen ato. Nuk ka qenë e udhës që të zbulohen për arsye se gjithë ato që kanë pasur nevojë njerëzit për ta ditur nga feja Allahu subhanahu wa taala kanë pas të sqaruar. Për shembull, për gjërave që i kishte treguar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam Hudhaifës radhiyallahu anhu, është vrasja e Omerit, Hazreti Omerit. Omer ibn Khattabit radhiyallahu anhu, halifës së dytë të muslimanëve, halifit të drejtë të muslimanëve, të cilin e kishte përshkruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam si një derë e fuqishme mbyllur përballë presionit të madh të fitneve të ndryshme që dëshirojnë ta hapin atë dhe pastaj të përhapen. Se Omeri radhiyallahu anhu ka qenë një blokim real i paraqitjes së shumë fitneve, trazirave në perandorinë islame. Pastaj e ka paralajmëruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se ai do të vritet. Dhe ashtu siç dimë nga historia islame, ata e vret Ebu Lu'lu el-Fejruzi, thonë që ka qenë një zjarpotist, i cili e vret Omerin radhiyallahu anhu duke u falur dhe duke kryer obligimin e namazit të sabahut. E tash, mund të parashtrohet pyetja se ky sekret pas ka dalë, se Muhamedi sa mi pas ka treguar Hudhaifës radhiyallahu anhu se do të vritet Omeri radhiyallahu anhu. Dhe se ky pas ka qenë sekret, atëherë si doli? Disa informacione pasi që dalin në shesh dhe bëhen realitet, për shembull disa informacione për të ardhmen kur bëhen realitet. Atëherë nuk ka nevojë që ato të mbahen të fshehura sepse ato janë bërë, se nuk është sekret më se do të vritet Omeri radhiyallahu anhu. Prandaj Hudhaifja radhiyallahu anhu i ka treguar këto hadithe tabiinëve, që janë gjenerata e dytë e muslimanëve, të cilëve ka treguar thotë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka paralajmëruar se Omeri radhiyallahu do të vritet. Jo detaje kush si çysh, në mënyrë që të parandalohet, jo në këtë formë, po ka paralajmëruar Muhamedi sallallahu alaihi wasallam se Omerin radhiyallahu anhu do të vritet. Omeri radhiyallahu anhu do të vritet. Dhe tashmë kur kjo gjë bëhet realitet, bëhet një realitet i hidhur, atëherë Hudhaifja radhiyallahu anhu ju ka treguar tabiinëve, ka thënë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam më ka paralajmëruar se do të ndodh diçka e këtill, ashtu siç ka ndodhur me Omerin radhiyallahu anhu. Kemi raste të ndryshme gjithashtu nga jeta e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, që flet për një kulturë shumë të lartë të mbajtjes së sekreteve, sidomos në çështje që kanë të bëjnë me sigurinë e popullatës. Aty nëse nuk ka sekreta, atëherë
atëherë më thënë prishet sistemi i sigurisë. Rasti i çlirimit të Mekës është prej rasteve shumë të rralla që mund të merret si një shembull se si Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka mbajtur vetaj sekrete për çlirimin e Mekës. Do nuk e ka bërë as këtë bisedë me askënd derisa ka ardhur momenti për ta bërë publike. Në mënyrë që të mos del asnjë fjalë dhe të jetë absurde të del një fjalë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam kishte urdhëruar familjen e tij që t'i bëjnë një përgatitje se do të dilte në rrugë. Mirë po, askënd nga muslimanët, as ata afër, ose as kënd jashtë Medinës, nuk e kishte lajmëruar për qëllimet e tij dhe për drejtimin ku do të shkonte, fare. Por se kishte fshehur qëllimin e tij dhe drejtimin e tij nga do të niste derisa vjen momenti për të nisur. Kur vjen momenti për të nisur, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e bën publike. Mirë po, kur e bën publike i merr masat që kjo të mos arrit deri te armiku. Kur e bën publike se do të niset për Mekë, do në atje ku ishte qendra e armiqve të tij të përbetuar, atëherë i merr masat që ky informacion se për arsye se e bëri publike që të përgatiteshin edhe të tjerët. Atëherë i mori masat që ky informacion të mos arrit deri te armiku. Lidhur me këtë, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam bëri gjithashtu një lëvizje tjetër të cilën tregon Aliu radhiyallahu anhu. Thot Aliu radhiyallahu anhu: më dërgoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, i dërguari i Allahut, më çoi mua, Zubairin dhe Miqdad ibn al-Aswadin dhe na tha: nisuni, pasi që e bëri publik se do të shkoj dhe do të çliroj Mekën. Tha: nisuni dhe ecni me një shpejtësi të madhe deri te kopshti i quajtur Khah. Deri te kopshti i quajtur Khah. Aty thot do të gjeni një grua udhëtare. Me veti ka një shkres, një letër. Merrni atë letër prej saj. Thot Ali radhiyallahu anhu: u nisëm me një shpejtësi shumë të madhe derisa arritëm te kopshti për cilën na foli i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur aty pam një grua e cila po udhëtonte. I ka pasur ato shenjat e udhëtarit, do thënë që janë dukur normalisht në atë kohë, është vërejtur, është duke jetuar dikush aty apo është duke udhëtuar. Dhe i tham asaj, po sa e pam, i tham: nxjerrë letrën. Tha: nuk kam asnjë lloj letre. I tham, thot Ali radhiyallahu anhu, i tham: ose do të nxjerrësh letrën ose do të zhveshim. Kur e pa këtë kërcënim, e kuptoj se këtu është një moment shumë interesant, se këtu kjo grua që luante rolin e spionit, do thënë ishte nisur drejt Mekës për të informuar banorët e Mekës, politeistët, për planet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo grua, do thënë, e konsideroi diçka shumë të papërballueshme të zhvishet, andaj edhe nxori letrën. Aliu radhiyallahu anhu kërcënua, tha: nxjerrë letrën ose do të zhveshim. Paramendoni femrat në këtë kohë, të cilat nuk kanë ndonjë presion dhe e konsiderojnë si një ndoshta emancipim, më thënë, e konsiderojnë një lloj kulture, zhveshjen dhe zbulimin e trupit të tjera. Kështu edhe mosbesimtarët në të kaluarën e kanë ditë se kjo është nënçmim. Kjo është nënçmim i madh i papërballueshëm për atë që dikush, më thënë, t'ja zhvesh rrobat. Kur e nxori letrën,
thot erdhëm te i dërguari sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur çka shkruan në letër? Në letër shkruan nga Hatib ibn Beltaa deri tek disa persona nga politeistët në Mekë, nga banorët e Mekës, i cili po informonte ata për planet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Hatib ibn Beltaa. Kush ishte Hatib ibn Beltaa? Hatib ibn Beltaa ishte një person i cili kishte luftuar krah për krah me muslimanët në luftën e Bedrit. Në luftën e Bedrit, në luftën e cila e dalloi të mirën prej të keqës, besimin prej mosbesimit, të vërtetën prej të kotës. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam paramendoni në çfarë situate? Një musliman i cili e informon armikun për planet e pejgamberit Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ton sekretin ka desh që ta zbuloj. Edhe nuk ka dyshim se kjo është një gabim i rënd. Andaj në surën Mumtahina Allahu subhanahu wa taala ka zbritur një ajet që është gjysmë, një ajet të gjatë, gjysmë faqe të mushafit, ku flet për këtë rast dhe e cilëson këtë vepër si dalalet, devijim i Hatibit. Mirë, po pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk u shpejtua për të marrë një gjykim dhe për ta likuiduar spionët ashtu siç është edhe gjykimi, do thënë, i shariatit. Por e pyeti. Do të thënë se kur ne shohim nga dikush një vepër që na duket neve dalje nga feja dhe tradhti e madhe që nuk mund të arsyetohet. Në këtë rast ne jemi të obliguar të shohim niyetin atij i cili ka bërë këtë. Edhe i tha, ç'është kjo o Hatib? Tha, o i dërguari i Allahut, unë kam jetuar në Mekë. Mirë, po s'kam qenë prej Kureshitëve. Ti e di se unë kam qenë, domethënë, një i huaj në mesin e tyre. Të afërmit e mi, secili nga jush, ti e Abu Bekri, keni të afërm atje të cilët do të ruajnë, më thonë, me hyrjen e muslimanëve do të mund të ruhen të afërmit tuaj. Të mos vriten, të mos në përkëmben. Unë s'kisha askënd nga Kureshitët, nga familjet e famshme, autoritative, që të më mbrojnë mu familjen kur do të shkoj ushtria jonë. Dhe këtë nuk e kam bërë, thot, për shkak se kam braktisur fen islame, ose se pëlqej mosbesimin, politeizmin. Nuk e kam bërë për këtë arsye. Thjesht kam dashur që të ruaj të afërmit e mi dhe plaçkat e tyre. Kur i tha këto fjalë, Muhamedi sa tha, laqad sadaqakum. Tha, kjo e foli të vërtetën. Omeri radiallahu anhu tha, o i dërguari i Allahut, më lejo që t'ja këpus kokën këtij hipokriti. Se kështu e shite punën e tij. Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam i tha fjalën e famshme, tha, Omer, ku e di ti? Ndoshta Allahu kur i ka parë pjesëmarrësit e Bedrit, një moment kritik për ndarjen e të vërtetës prej të pavërtetës. Ndoshta Allahu kur i ka parë sakrificën e tyre, ka thënë Allahu, ju ka thënë banorëve të Bedrit, bëni ç'të doni se unë ua kam fal juve. Andaj si mund ta ekzekutosh një person për cilin Allahu do të mund kishte thënë kështu? Se ndonjë vepër aq e mirë e madhe mund të jetë vendimtare për shpëtimin e dikujt. Pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, siç tregojnë sahabët, kur është përgatitur për të çliruar, për të bërë një luftë, çdo herë ka folur krejtësisht për një plan tjetër, në mënyrë që spionët t'i defokusoj dhe t'i çorientoj nga qëllimi i tij. Kjo është një strategji shumë e lartë e mbajtjes së sekreteve. Pra sekretet duhet të mbahen në çdo fjalë të thënë, duhet të ruhen në raportet ndërnjerëzore, ndërvëllazërore, duhet të ruhen në raportet bashkëshortore, duhet të ruhet edhe siguria e muslimanëve, institucioneve, shteteve, domethënë duke e kultivuar këtë virtyt të lartë që është pjesë e moralit islam.